E sucesso. Se edhe elektorati i Prenjasit për ta quar në kuvendin e Shqipëris si deputet. Zoti Karriqi ashtu si anit, Zotin Mislim Karriqi. Shqipëria është një vend i pasur me minerale. Dhe partia Lëvizja Legalitetit, në përmjet programit saj, kërkon të evidentoje këto minjera dhe rezerva minerale dhe kërkon që t'i riaktivizoj, të kryoj mundësin për privatizimin e tyne duke ju dhanë mundësi investitorve të huaj apo vendas që të investojnë në to dhe të rikthehet edhe punësimi i banorve të Prenjasit.